О, доктор! Ох, мэт, кушай, хай. О, доктор! Хай. А я жалая. А, папа, хай, хай, улю, улю. Фай, прит, я марек, я улю, улю. Плюс, это рога так анрит. А в ми подок нам се помсло улю, а то, где мя куржа понайоте. Ой, бля, аж пошакити, не седен. Мас поте шеф мулькит карикен тем раз сешт. E për mulin, kitë karikën të më të shme pas një diplom, të më pas dhe titull, për shamull, dërë, mërë, asë, cë, për, dhe tjera tjera. Doktor, për më më kontrolu mu, edhe ti do të me pas një diplom, shë lefe me lenge në ne. A ti dhe që se pas e një? Ky titull do me thonë, rritë e shpia, desë që tu e nuk dhvite ti më kontrolu. Së bolo kur du sen së një së shkajdojnë. Ti së mund është kur gjo më mbomu, sen së mund është më mbomu, shka do më mboti mu? Kur që me të kontrolu, që ka me bërë? Jema normal, ti shka më banti mu, ku e merë guzimin më bërë mu, ti shka? Po, që të sëvë ka dalë qaki, qka unë gjithë kjo bërtim, qka bërë në aficinë, me i hetë dërë të blakar? One, one i kam fojet se vi, nuk rritë e shpia, me smujte me, me deshte me, po vi kontroluan atë e ky, që fa të kontroluan i a bërë hile, më shumë shërë dhe? Kje magari. Mërë, qka i bërë në, mërë, qka u bërë kështu, Sa kështu knosë, para me ndërëtim, sa shta shijaj një të që të rritje të rogës, nuk të lonë. Sa ta kanë rritë, a? Po, ma kanë rritë, ma në fërë. Eshe që... Doktor! Fajt me shemë e gru di shka i nga të rashkot e shpija. I nga fjallos, e zdita ku më qfruj, thash vi qfruj nga të ti. Po, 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 A, doktor! Bajron. No, hajde veç, veç, hajde të shënë, jashtë s'po të shënë. Oh, diqa! Diqa? Po. Parim që s'po shka të hoqa, pra shka po fjetë onë nëse kinjet me dek. O, ti, mula, doktor! Une, me pa dosh isha shku të beharë një kishë, më kalzuaj për dek. Po e marë këtu të ti më kontrolu. A po më kontrolu, ane, hajde, nësi orë më kontrolu, hajde ullu pra. Qka hajde ullu pra? Ullu, ullu, hajde, hajde të kontrolu. Qka ki, qka ki, qka u bo, qka pankën, qka ki shkrujtu, nalë të shë. Qka, ajde në këto, a ne i këne jo, që? Qka, po të vimë i motër, qka shkruje në ty, po qka u botë? Qka, qka në këto sjellje? A veq e u kanë rritë pogat jetë u botë shtoa? A së të tarë ty pak si rënë, si palinje kësho? Hem me pak të mave, hem që si sjellje, pa, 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 qka të doktorë? Motër, qka ti, qka të bonë, asë të ke përmena pogën, kush e përmeni pogën, që ma ka rritë pogën mu, kush e përmeni? Qka? Po do me thonë që une për reja? Nuk për rejë? Une për reja? Jo, nuk për rejë? Ti pithu një thëmë nësë për rejëna? Jo, nuk për rejë, po për shpif, për shpif. Shpif, po shpif. Po de, po shpif. Unë nuk e përmena rogën, ti e përmena rogën. Qa kini mërë që ka një tekë, sa të mund gjuhë i krejtë? Une tash, mas pari, si pika e parë, ti mu nuk dush me më tregu për rogën tone. Se e mërë ti! Po kush mu i tregoj për rogën tem, po ti foleve thota ka rritë. E dyta, mas dyti. Ti mu mësë më tregoj ata kanë rritë pogën, atës ta kanë rritë. Mas treti! Mas treti! A për duzë më kallë për pogën tone? Qëre, mu po vjen shumit që ja u kanë rritë pogat. A di pse? Se na si pacienta, një jemi matë sigurët. Po, ama ju du një musil mira, siloni mirë. Po i motër mirë më rusila për maja këti thot, doktor tha shurno, hajde ullu së nësash. Unë e kom fajt, që vite, ti mu kontrolu, se unë du të menaj të shpia jeme, mos me artë e ti me më kontrolu ti. Hajde e zbaju, na të me njëtë. A jam të utra një nga shkohë të ndo? Hej, o, doktor. Urna, urna. O, ti, di qysh, aden. Shka? Më falë bre se po më jem palidhje, po më jem. Jo më bo nervoz në me një motër të me, jo më përlo më zvet. Edhe tash, di qysh, di shak u marë, më shfryrë dhe. Edhe u shprazat e ti u shprazat. Urna, në motër në të dhja, a për gjokë në vunë ka një zerat, ka u punë, hajde, fryo, fryo. Falë, natën e mirë, natën e mirë. A ke mu të shfryo dhe tira sërte e sa? Njëherë ta kanë rritë dhe ta nëzorën për e unë. Dhe doktor! Hajde! Dhe përhej, dhe përhej! Përhej, më dhëmë jemë! Më fërma me që edhe me këto për kështë të bëhet tristetin dhe bisetin. Falim të shumë! Doktor! Përhej! E me gëzimi! Bile këzu këtë familje që jam kanë rritë rogat! E më në era musha kështë ka rritë këtë di, kuku për mirë, dhe të tim rëjtë, dhe jeme! Përhajnë, e me gëzimi nga këtua krejtë që e më kanë rritë rogat
se tash unë jam i sigurt kur këtë mjeku, kur doktori është i sigurt me pare, edhe shëndeti jam është gjithmonë. Bile që spitalet ka bat fola, tha hajti kur tush jam qenë të kurabia, falimderi. Po, e për mull? Mi vishpak, qëta, ke morë me mahinja? Ja, po, jo, vlavi jam, ku ja hi doktorit, po veti ja hi e doktorit sa hi. Po qësht ta hi ty, vlavi jam, pa e verbal, a ti mund si mull qkrej, se qkrej nuk muj me lu, qkrej do këtë ma interesant, falimderi. Po, sa qkrej, në vë të këtë Jo, më që nështë ta punë nuk përbesëla, ti përmëna që përrada, pasha zotë që anë erikë më me ljujtë. Jo, më fasionu, më fasionu. Ja, qka? Nuk e di, a ki, a në kamerë më shëftat s'ka problemi? Jo, vla vijem, pasha zotë, fër kamerë që a përshemë sytë tu, që dhaje, që dhaje, sotë që dhe kroni, jo, vla vijem. Një ka përmë një sjellje brilon të amdin e nuk po mujmë. Fal, vla vijem, da familjarishë është ena, i dojna mësusat, i dojna doktorat, i dojna njështë për parimtar, urime dhe njëherë të këtë është ta kanë rritë rogen, kukus, nëna, jeme që në gjyna kanë të këshyllë lojmet, u kanë njëherë serial, veç kur kë uhjek serial i thali lajmi za jash za kanë shumë. Po? Nëse kuptum që është i jashtëzakonshëm, apëtil, për Qilfidonia ka kryer shkollën e mesme, apëtil, edhe tha, një lajm interesant, diçka, e kina nëllë krej, zoni shuj, njëri nuk shuj keqatje, apëtil, nuk shuj keqatje, po? Po shash pirtin e nëllë, kur ka thot, po vjerë që tash me kesh, po na kesh një të kena për me koj? Po shash pirtin e nëllë, kur ka thot, doktori që ka rrit, ku të një të dojnë, ata urime, urime. A do që të mëskoj vlovjem, mëskoj vlovjem. E i këte e në lëtë gëzimi. Mëskoj vlovjem, mëskoj, mëskoj. Po të cusë për qofje. Je bre vlovjem, që ki nevoj me zbëra gëshova. Këm fatu në trisem që lëm bisef, pa se ke punë e vogër. Ma ke emocionu, më kezë trupin ma të qithë. Je bre vlovjem, jo, doktor është një grip në shta për që ta. Po po shëndet me bashkë ti. Çi tu dhëtero po do të bëj bakshish. Ja vrave më shumë. Vesh Manuel. Pasha shpirtin e natë. Jo, jo, marr. Dëgjom, dëgjom. Gusti marr. O është ka tova dorë. Pasha shpirtin e natë ti marr ku. Opa. Oho. A jot botë ai nivir? Më fal, është kush kja e sekretaria? A sekretaria ku ku po seksi. Ti më dira, o zot, ai nivir ka ti pun. Ka ke shumë bukur. Ka ti shamba tu për vllavin tën. A po dëmi. O sa dikin. Ha? Pasha zotin! Apo dhe mi marra pishti! Po, falim derit, po vje kesh për vje! Jo, marrë më vje kesh! Doktor, më si japë kurgjuta, është ajës po shë mo! Po vje pali dhe... Doktor, qërë mi sytë vlav jam, se më sharroja e për i bukurije, po? Po, këp, i këp dhe shtonë se interesat, vlav jam, po, i këp dhe shtonë! Po, më ke knaq, am besu që zemër am mal pëmbo që jene! Për me, qërë më s'ka hi edhe shumorin zemër, vlav jam? Vështë të ka po zemër... Po, po, sa shqipin e lëtë, që kemë kështë e shkru me vetja këmë futë. Shumë falimderit. E mirë, e qa punën të jarë, kushia? Unë e rektor jem kanë të punu shtyma adola, se s'pëm rrjetë në libra palidhje. A, po, a? Jo, vlavijam, unë i punoj me limenka. A, me limenka? Po, me limenka, vlavijam. Aha, prodhën limenka? Po, jo, jem i prodhën limenka, për i ma limenka qepa i rao, miso limenke në pin, ma shke limenke në ma pjeniki limenka 2 euro, po. A, po, a? Që që kja kom që shmu ka fërsu e tu ishke limenka, qëri qëri preke, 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 vesh ma fush, ma fush, qatë, po, a pëshe, ku fërsu e me limenka, për i qatë besum, jem kushtet shumë, i kena kushtet e mira, e rëndësishme qena të lumëtin me Gjilfidanin i këm 5 cula. Po, po, pasha shpirtin e nëmi. Që zi limenka pimon? Po, jem e limenka, jo, limenka të shërë se tani me bukse, me limenka të aprisht lukti. Propozoj një... që si kek sempre u shumë i mirë. A po, do për dhe më vendorë, okay, për fëmijë është s'ka matë mirë. Për me, edhe për të rritën për, se gjithë dhe sa... Edhe këto falë ekipi mi e. Po, gjithë dhe sa që nuk është i dëmshëm për... që është i mirë për fëmijë, nuk është i dëmshëm për të rritën, po, bo të reme. Mirë, a i halë më të kontrolu, a banë më të kontrolu? Jo, dhe vjem ishku marë për hajnë më të bësë, i nga rritë, i nga këzu këtë familja, pasha... Se me hap gëjmë, lovjem? Ape, dhe tash, ape! Okej, hape, hape, gëjmë! Hape, gëjmë! A ban? A! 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 Po, a! A, veqë a, normal! Dha, ja, mune nuk muna me thonë veqë a! Ose a përdanë, ba! Se nëri kurëm se këm trilera! Trilera, ta përde qa trileri? Në përdojsh pa shkinëra, vë, mëna, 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 vë, nge, nge! E provoj me një zanjore tjetër! Vë, hape, gëjmë! I! E hukë e hunë, preke hunë e mija, ha, ha, preke hunë, preke më të la, e preke hunë, e nuk bujë, vlavja, veqë i nuk bujë, apo dërë, konga që apo dërë. Ta provojmë, apë e gujë, A, pja, veç pak, po, vlavja, u, asë punë, shumë, po, vlavja, mu, u, ja, po. Oh, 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 oh,
Shumë faleminderit, kontroll kështu mirë, në përgjithësi e mirë. Këtë ka kontroll kushton 10 euro. 10 euro? 10 euro. 10 euro? Po. E, kthej atash. Okej, po ti më dhash të mu? Po, të dhash, po, është të vërtet, të dhash për sjellin tonë, po tash të ndullova, kjo kushton 10 euro. Ama ti më dhash të vllavja? Po, dhe është të vërtet, që të dhash? Po, më ke dhënë. Të dhash, të fala 10 euro, sot sjellin mirë. Po, fala vllavja, se tash po më merr për 10 euro, këtë vllavja ti më thapi shpirtin vllavja. Po prej shpije, po mrej... A, ti ke thonë prej shpije këtë i në nërdinon? Po, atë... Okej, vabim, a mama ke dhonë që të dhe tero? Po, atë ta këmë dhonë, po tash... Ani më shpajep këtë dhe tero, ti e pa një tjetë? Po njerë vabim, jam si tamë e si tonë, bile bile tonë mere. Po, atë dhe tero... Po, po, dhe tero këtë rovarë keksja, po? Po, keksë në kipin shpijës tonë. Më falë vabim, ti ta ushtri edhe pak tricepsin këmorë më ta kojtë nonën e nonës me të re me qkosh, bre. Po, ta je budove, vabim, bre. Po, bëj, hajgore, kamera, pshem, bëja me dorë.